Bardhja nga pra... Që di dhe që ta gjela si janë lasë, së ku më bëhë sen gjelë për mula. Për që tonë, se së me ngonë artisa, une... Sa për mula, se për mimi të bardhja... Unë lahem, gjithë të ditë për atë punë. Po gonë që këtë temën që kena diskutuar artisa në mbrome dhe që kena keshën me lotë... Edhe mu shpër pengën të gjëra, sepse e kam burë dhe të gjëra bënë me burë. Ja, majti ka përkështë të gjëra. Që shqyru, ma të gjëra. Okej. Me sabak ku shqyru e këtë. Edhe artisa... Ka dë gjoj Fredën, ju lutëm më pas, po du mi marrë edhe menimet e gjallës së Samedit. Artisa... Po. Unë e kam burë këtë dhe mund të bëjë që të dua me të, kështu që... A, ty s'nalë kërkushe. A, ty s'nalë asni, që se i përgën... Na e kemi drejten, na e kemi drejten, gjithë të gjë që ndonë atë shpi, na më unalë dhe me e diskutë. Edhe dy të artisa, përsa për pjesë të shtazanis, po dyshoj, se mund t'jem, edhe... Dua që... Dyshon, tha Gjallu, dyshon. Ja, ma jesë s'kako. Se s'kemi kur gjotë sa... Dhe s'kemi sa me, sa me dhe. Se përkëse dyshime kemi pasë dhe të Marsella, po në dhullë ashtu. Dyshon, se mund t'jemë, se sot kam pasë marje menç, dje kam pasë dhimje barku, dje prapë kam gjellë në banjë të dhe. A keni me qaf? A keni me qaf këtë punën e shtatë zani, se po më duke që po e përmendi me shumë qaf? A i me qaf, shkojnë e abdi, sa me shkojnë. Po që pëtojtë për shtatë zënin që me konë, nështë është edhe herët me konë, nështë është se di. Nuk e di, do presim. Do presim e kemi gjithë kohën e botës për munal e me vërtetu është, asështë, a qka të ndodhë. Se kjo, it's my home, më bu krejtë me shtatë zëni, a di shka. Po, Samet, bash që ashtë, bash. Gjallo, Samet, të për njëshojmë të në konë të keshë. Po, të keshë, onë shtë të sejmë sa që onë shtë nisen që shijet, që të të njëtin venë edhe shijet, e përdi. A të buktan, s'kim qore pa po edhe qështu. Mirë, se... Mirë që tha Gjellat, po kim përshka me fulli me keshë, onë shtë së një mirë kjo, së është dishka e keshë. Edhe klipi dullë për nisen i mirë që i në disponu, dullë dishka që kina full keshë, mas shmine, që e është. Mirë, mirë, mirë. Nalim pak të ashtë dy personat që folën mas shumë të i për një tjetër në atë klip, që ishin Gzimi dhe Elizabeta. Për të Elizabeta, me që ofejme kam respekt. Qka është puna juj? Atëherë, Ardisa, unë shkëshin gjdo të setë shpis, në gjdo të debat, përfshire dhe prajme, të kyqun i këtu përmend vazhdimisht e mërin tim, edhe me një bashkë bizetim që kishe bërë dhe me këtë zënjushën tjetër këtu Fredën, që ti i thoje këti i përdor si zarë, si mos ta përdor si zarë ku këmë vjen brapa. Se kemi pas për t'i oj shpirt. Për këtë kishe? Se kërët blerën. Mos i arritë të rëmë dhe atës. Se aty thonë të li për Elizabetën. Pa, o kështë kuptua tje. Për kë ishte? Pa, ishte për dikët tjetë që arti mos i arritë. Gri blerët. Ate e Ardisa. E ullët. Të duke me ullët. Tas qarojmë këtë pjesë. Për kënë ishte Freda? Për dikët tjetë. Ma qarojmë pak të të dy. Të lutem Freda, sepse ti ish ajo që e shpreje këtë menim. Kush po e përdor... Leni filmat. Kush po e përdor Gzimin si zarë? Shko, Gjellë.